Njësia për hetimin e krimeve kompjuterike në vazhdimësi të punës së saj të përditshme, prej disa kohësh ka evidentuar problematika që kanë të bëjnë me rrjetet e komunikimit. Për të sqaruar më mirë opinionin publik, bëhet fjalë për një situatë serioze e cila ka të bëjë me ndërhyrjen në të dhënat kompjuterike dhe më saktësisht me marrjen e të drejtave të hyrjes në aplikacionin WhatsApp nga persona të paautorizuar. Aplikacioni WhatsApp aktivizohet në pajisjet e zgjuara nëpërmjet një procedure e cila është përcaktuar nga kompania dhe për të bërë lidhjen e aplikacionit me numrin e telefonit të përdoruesit ose krijimin e llogarisë, kompania WhatsApp dërgon një kod 6 shifror në numrin tuaj të telefonit. Më pas, me anë të këtij numri llogaria juaj aktivizohet. Përdorues të panjohur deri më tani kanë krijuar një skemë për marrjen e llogarive të aplikacionit WhatsApp, duke regjistruar me një pajisje numrin e telefonit celular të viktimës, sikur të ishte numri i tyre, dhe më pas i dërgojnë viktimës në WhatsApp kërkesën për të ridërguar kodin 6 shifror me arsyetimin që është dërguar gabim. Theksojmë se kjo kërkesë në WhatsApp vjen nga një person i cili ka njohje të mëparshme me viktimën dhe që ka qenë ai apo ajo viktimë e këtij sulmi. Pra, autori nis mesazh nga llogaria e një viktime tjetër. Nëse personat që janë bërë shënjesër nga autori nuk reagojnë, apo nuk dërgojnë numrin 6 shifror, autori do vazhdoj të këmguli, por nuk mund të realizoj asnjë veprim tjetër dhe as atë veprim për të cilin ishte nisur të kryente, pra marrjen e llogarisë në WhatsApp. Po sqarojmë gjithashtu opinionin publik se marrja e llogarisë WhatsApp nuk mund të bëhet pa ndër veprimin tuaj me autorin ose pa patur autorit të drejta përdorimi në telefonin tuaj. Personat të cilët mund t'jenë dhe autorët që po kryen këto vepra kriminale, aktualisht janë duke u hetuar nga sektori për hetimin e krimeve kompjuterike në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit. Aktualisht, si pas të dhënave që kjo njësi disponon, personat më të prekur janë ato grupe shoqërore që përdorin aplikacionin WhatsApp, duke nisur nga skema e përdorur, kemi një sulm zinxhir të kontaktet e gati të gjitha llogarive të viktimizuara. Në vazhdimësi dhe të njoftimeve të mëparshme, në njësinë për hetimin e krimeve kompjuterike, për ruajtjen e të dhënave personale, ju bëjmë thirrje të gjithë shtetasve shqiptar që të bëjnë kujdes për sa i përket kontaktimit nëpërmjet mesazheve, si telefonike ashtu edhe në rrjetet sociale, duke qenë se rrezikojmë në çdo rast për t'i dhënë akses në mënyrë të pavullnetshme në të dhënat e tyre personale. Të gjithë qytetarët duhet të respektojnë rregullat si më poshtë. Asnjëherë mos ndani kodin tuaj 6 shifror me një person tjetër. Vendosni mënyrën e verifikimit me 2 hapa. Mos ndani informacionin tuaj personal me asnjë person tjetër. Bëni kujdes nëse merrni telefonata nga biznese apo persona të panjohur. Bëni kujdes nëse një kontakt i juaj apo një person i panjohur ju kërkon kthimin e një mesazhi të gabuar apo kërkon në çdo mënyrë të kontaktoj me ju. Duke pasur parasysh që teknologjia përparon çdo ditë dhe mënyra të reja mund të rezultojnë në çdo moment, qytetarët duhet të jenë të vëmendshëm të kujdesëm për çdo situatë që mund të dyshojnë. Si përfundim, sqarojmë opinionin publik se deri tani sektori për hetimin e krimeve kompjuterike në policinë e shtetit po vazhdon hetimet me rastet e evidentuara në bazë të kallëzimeve të marra nga qytetarët. Sektori për hetimin e krimeve kompjuterike i bën thirrje cilidoj që beson apo dyshon se ndodhet përpara një rasti të tillë, të njoftoj më një herë dhe në çdo moment policinë e shtetit. Adresa e postës elektronike cc@asp.gov.al. Numri i telefonit të lëvizshëm 069 41 55552.